Mesazhet e Migjenit janë edhe sot shumë të forta dhe aktuale. Ai duhet të jetë vazhdimisht në vëmendje dhe brezi i ri duhet të ushqehet me vargjet e Migjenit. Kështu shpreh aktoria shkodrane Raimonda Marku me rastin e 150-vjetorit të lindjes së Migjenit. Imagjino që kanë kaluar kaq vite dhe ai prap mbetet ai që ka qenë dhe mesazhet e tij shpesh herë sot janë shumë të forta dhe shumë aktuale. Kështu që patjetër duhet vazhdimisht të jetë në vëmendje, edhe në tekstet shkollore, duke filluar prej aty. Dhe ne kemi bërë një punë të mirë, mendoj, por duhet vazhdojmë këtë punë, të sjellim ata të rinj në teatr dhe ne të shkojmë tek ata dhe besoj se brezi i ri, domethënë, duhet të ushqehet më shumë me ndjenja të tilla që të falë, domethënë, emocioni i vargjeve, i poezive dhe i prozës së Migjenit. Ndërsa aktori shkodran Agron Dizdari tha se Shkodra i ka një borxh të madh Migjenit, sepse ai është një ndër poetët më të mëdhenj shqiptar. Unë mendoj se jo vetëm të rit, por në përgjithësi Shkodra i ka një borxh tepër të madh Migjenit, sepse Migjeni është një ndër poetët më të mëdhej shqiptar, por jo vetëm për masat e shqiptarisë, por ai ka vlera të jashtëzakonshme. Me rastin e 150-vjetorit të lindjes së Migjenit, mbrëmjen e kësaj të enjte në orën 19:00 në teatrin Migjeni, do të shfaqet një montazh nga vepra e Migjenit me poezi dhe proza të tij.